Po mirë, për ndryshime mund të themi se hala nuk po vren ndryshime, pasi hala është ajo festa që kemi të festush, e shqiptarve ndërshekullore që kemi prit këtë dit me mjera vjetë faktikisht, për ndryshime presim. Unë do t'jem pranë tyre për t'i ndihmuar që të integrohen në institucionet demokratike të vendit, të integrohen në rrjedhat e reja të shoqërisë kosovare, dhe natyrisht edhe ata si shtetas të ri të Kosovës do t'a ndihnë veten mirë, Kosova është atdheu i të gjithëve, do të respektuan të drejtat e minoritarve, kuptimin me afirmativ të mundshëm. Kam zëjtë në ina pi bujanovë të njerë me torë që ndilë. Kemi orë pjerë që i bjau.